që ne po bëjmë sot këtu, që po, kemi qenë në atë protest, do të jemi prapë në atë protest, dhe përderisa qeveria nuk respekton ligjin, kushtetutën dhe shtetin, përvazhdon dhe vjedh dhe lidh politikën me krimin, ne do të bëjmë çmos për ta rrëzuar këtë qeveri. Por zoti Balliu, në protesta gjatë kohës që ato zhvillohen, por edhe jehona që kanë më pas, ju duket sikur merreni më tepër me efektivët e policisë sesa me qeveritarët apo me kauzën për cilën është ngritur protesta. Bjeni dakord me mua për këtë apo jo? Unë nuk mendoj që edhe gjatë fjalën për nga deklaratat që bëni kundrejt policisë, thirrjet pse jo edhe ofendime, sepse edhe tjo kemi dëgjuar. Mendoj që thirrjet që janë bërë dhe unë jam një nga ato që ka bërë, ka qenë kujtesa që sot ju jeni efektiv të policisë më të papaguar në rajon, ndërkohë keni një kapele që ju kushton 500 euro. Falë tenderit që ka bërë Plaren Dreca me ministrin... Se duhet ja thoni efektivet policisë këta? Sepse ata po mbrojnë këta që i vjedhin, edhe ata policë janë qytetarë, edhe ata paguajnë taksa. A dini ju që efektiv të policisë sot nuk e kanë marrë rrogën e 13, kanë 10 vite që nuk e marrin. Që ku ka ardhe dira më pushtet. Ndërko, këta qëllimisht vendosin këta efektiv policie për balë protestuzve. Ne s'kemi asë gjemë policit, për kundrësit, jam i bindu që shumë për atyre janë votues të opozitës. Për kundrësit, jam i bindu që shumë për atyre do donin të shkonin dhe të kapnin e dira më parë. Po kushtu e shitaj shumë me policin? Kujtoj që policia këtë herë uvu në një gardë me fortifikim 4 kordona në Mosgaboj apo jo. Dhe kujdesemi që asë njeri për atyre mos të lëndohet. Ka raste që ka patronazhist jo efektiv policie të cilët provokojnë, si që ndodhi në rastin e bashkisë Tiranës, ku një efektiv me fiksen e zjarrit sulmoi qytetarët në fytyrë, ajo është dëhelmuese. Dhe pa tjetër që ai do merrte përgjigjen që meritonte dhe e mori. Dhe atë do ta marrë çdo kush që provokon qytetarët dhe protestusit. Ne nuk i lejmë protestusit vetëm. Në qoftë se i provokon, do të marrësh përgjigjen. Efektiv të policisë, edhe ato që ishin në rastin e parlamentit, ju nuk gjeni dot asnjë prej tyre të lënduar. Unë mund t'ju tregoj shumë qytetarë të lënduar, por ne e mirë kuptojmë që ato janë aty për të bërë detyrë. Po edhe mund të lëndohen kollaj, si ata, qoftë qytetarë thjesht apo edhe media kur hidhen molotovët, ashtu pa kriter fare. Dhe janë lënduar. Dhe efektive unë i bëj thirrje të largohen nga aty. Të bërtisin detyrën thoni jo. Nuk është detyra atyre për të mbrojtur 5D-n. Detyra atyre është të mbrojnë qytetarët që po vidhen. Kjo është e vërteta. Mirë apo keq, kjo është realiteti. Efektivet e policisë vendosur aty gardh nuk mbrojnë 5D-n, po bëjnë detyrën. Çfarë do të ndodhte nëse policët nuk do të ishin? E ka bërë edhe një herë tjetër këtë pyetje zoti Balliu. Çfarë do të ndodhte? Do të ndodhte ajo që do çdo qytetar shqiptar sot. Hajdutët të nxirren nga institucionet e shtetit. Ta kanë marrë një imunitet me këto pozicione që vjedhin me vota të vjedhura, që unë mund të të vjedh ty dhe kam ta efektiv policia të cilët i vjedh ata për të më mbrojtur mua. Dhe nesër ju jam vjedh votën, nesër ju jam marrë votën me Raman Rajat, me Durim Bamrat, me dhunë. Dhe pastaj, kur të vinit protestoni, unë do t'ju veju këto policë. Nuk kanë imunitet ta sepse kanë i pozicion. Dhe efektiv të policisë nuk janë betuar për të mbrojtur Erion Velien, po për të mbrojtur shtetin. Shtetin nuk mbrojt duke mbrojtur hajdutët. As duke mbrojtur Edi Ramën, një narkotrafikant, as duke mbrojtur Velien, kryetarin e organizatës kriminale 5D. Ju keni lënë një protest tjetër që nuk është të martën këtë herë, për shkak sepse të martën në datën 11 është edhe vendimi për vulën e Partisë Demokratike, nga ku priten zhvillime, do të diskutojmë edhe për këtë, por është lënë për të protestuar për para bashkisë në protestën e 11 apo e 12 është? Kjo është protesta e 11. E 11, po, ditën e hënë para dite. Do të jetë një protest që do të jetë në këtë linjë, siç ishte ajo përpara kuvendit, apo gjithmonë është edhe opsioni surprizë? Sa më shumë ofendon qytetarët pushteti i korruptuar, aq më shumë do të përshkallëzohet çdo protest. Çdo protest do të vijë duke u përshkallëzuar. Me mjete demokratike? Në përcjellur demokracinë, çdo mjet është demokratik. Çdo sakrific vlen për të sjellur demokracinë. Nuk ka gjë më të bukur në botë se sa demokracia, ku qytetarët janë të lirë, mediat janë të lira dhe çdo njeri thot atë që mendon, kur e mendon, siç e mendon. Për të bërë këtë, mendoj unë, çdo sakrific ja vlen. Është, po ju them një kuriozitet, patëm disa qytetarë cilët erdhën sot tek selia e Partisë Demokratike dhe ishte një fotografi e Ramiz Alis, më bashkë me në diskutim me studentët që janë fotografit në kujtimet e fillimeve të revoltës studentëve.